vetë deklarata gjatë anoncimit të kandidaturës ishte se unë e di që nuk do të hyjë në rreth të dytë, në raund të dytë, dhe unë do kthehem, tha, prapë të jem kryetari komunës së Gostivarit, bashkë edhe me Bilal Kasamin, i cili është një prej udhëhecve të opozitës, kryetari i Tetovës, tha, bashkë me Bilal Kasamin, do i kthehemi punës tonë në komunat tona. Atëherë, kujt po i shërbeni me këtë kandidaturë dhe për çfarë vendosët që dilni me kandidaturë që nga fillimi është destinuar që të humbas dhe ju i tregoni votuesit se unë nuk e kam me një mend garoj për zgjedhje prezidenciale sepse do i kthejmë punës time të vjetër si kryetar komune. Atëherë vjet në pikpyetje shumë serioze dhe është një çështje shumë delikate kujt po i shërbeni me këtë kandidaturë dhe me gjithë këtë fushat. VMRO DPMNE-s, Levicës, forcave izoluese, forcave të cilat në fushatën e tyre flasin për prishje të marrëveshjes së fshinjësisë mirë me Bullgarinë, flasin për prishje të marrëveshjes së Prespës me Greqinë me rast të ndryshuar emri kushtetues, flasin për shfuqizim të marrëveshjes së Ohrit, ca të tjerë flasin edhe për daljen nga NATO-ja dhe ndërprerje të negociatave me Bashkimin Evropian, dhe në mënyrë shumë tërthorazi indirekte i shërbeni agjendës ruse dhe sërbe këtu në Maqedoninë e Veriut për destabilizim politik dhe nxitje të marrëdhënieve ndër etnike midis shqiptarëve dhe maqedonasve.